Tras shtu diçka. Po, zdi sa mi kilometra larg kanë qenë mysafirët tonë. Sot edhe janë kthyer prej atjehit, prej Dubajit, apo? Prej garave të matematikës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë. Ai mirë. Mirë, faleminderit. Me shpërblime plot. Po, me shpërblime shumë. Pra, brejnë o brejnë Kosova edhe këtë vetë, si viteve të tjera. Kemi marë pjesë në gara ndërkombëtare të brejnë o brejnët, pra të Abakusit për katësisht të aritmetikës mendore. Kemi marë pjesë pra me nëzënësit tonë cilët kanë garu me nëzënësit e 42 shteteve të tjera ku brejnë o brejnë, pra si program operon, zhvillan, ku i mësën fëmijët me shumë dashuri, regulat e punës, disiplinën, i zhvillan pra me anë të programit unik që Brain o Braini ka, pra të aritmetikës mendore dhe të programit të neurolinguistikës, pra të fushës të psikologjisë. Pik bashkimi e kemi Dubajnë, Dubaj përna bashkon përna e mundësinive si shtetë Kosovën, përna bashkon edhe me shtetet e tjera, ku pra si që potensova Brain o Braini operon, nuk po bashkon veç shtete, po bashkon fëmi prej kulturave të ndryshme, kulturave të pasura që po shpërndojmë do eksperienca shumë unike, shumë të mira, edhe që po kemi përjetime kështu shumë unike edhe shumë që imboj mend gjithkohën. Pra edhe këtë vit, pra marëm pjesë. Për dalim nga viteve të tjera, në këtë garë kemi marë pjesë me një numër kogjatë matë të nëzënësve, me 28 nëzënës nga Kosova, ku pa tjetër që blenë potensohet fakti që prej 28 nëzënësve, 18 prej tyre fituan vendin e parë, pra kampion, janë shpërblyer me kupa si që përshijet nga ta. Vendin e dytë e zurën 7 vitë, 7 nëzënës, ku fituan medaljen e artë, ashtu si që ka edhe Aila, kurse 3 nëzënës e kanë fituar edhe vendin e tretë, pra vendin ku kanë fituar medaljen e argjend. E mira së mirës është fakti që jemi këthyër shumë krenuar me kukën lartë, ku asnjë prej tyre nuk u këthyër pa ndonjë çmim, pa ndonjë sukses. Gara është një gara mjaftë unike, kështu mjaftë e veçanë. Kukëta marë qëtu, të këshyri, apë ma e për kupën, të këthej. Sa ku ma herët fillon përgaditja për këtë gare dhe ashtë edhe ajo puna dhe vullneti i nëzënësve gjatë asaj kohe maksimale ashtu me dëshirën matë madhe për me marë pjesë në këtë gare? Pa tjetër, emocionet edhe ato ndjenja dhe fëmive janë shumë të teksushme në atë kohën kur fillojna me umirë me gara. Pra si që fillova me potencu që gara është me aftunike në atë aspektin që zgjohat vetëm 3 minuta. Se cili fëmi merë pjesë... Vetëm 3 minuta. Ku se cili fëmi merë pjesë për kategorinë vetë, kategoria varet prej nivellit të fundit që ai fëmije ka përfundu edhe moshëllë që ka. Janë pytjet matematika, po? Po, aritmetik mendore, pra kalkulime, mblidje, zblidje, shumë se pjestin, varsisht prej nivellit që fëmiju e ka përfundu edhe moshëllë që ka. Pra kjo e përcakton atë kategorinë e fëmive. Pra gara ka qenë 3 minuta. Fëmija i cili arin mësë shumë tipik për kategorinë që ka, e përcakton atë kufirin maksimal të garës të asaj kategorie, pra edhe fëmijët e tjerë varësisht prej pikëve që i kanë, lërsojnë edhe me vendin që e kanë zënë. Vlenë shumë të potencohet këtë vetë, kemi një nëzënë se tonë dua beqiri e cila ka arrit 40 detyra me i përfundu për 2 minuta 51 sekunda. 40 detyra për 2 minuta 51 sekunda. E qenë një ndjenë sensacionale të i përimir, një rast shumë rral i ndodhur. Një detyrë në 3 sekunda është diçka. E vërtet, për avërsisht 3-4 sekunda është për detyrë, cilën dua merë, por edhe në sansat e tjerë që... Edhe po flasim tash pak edhe me këta, që shka lutë në Dubaj? Kemi kalu shumë mirë. E konë ma herët? Jo, është hira i me po, që po marë pjesë gara në Dubaj. Ka qenë një eksperiencë pa harruar, edhe vetë vendi, por edhe ndjesia garës. Dhe me thonë, këtë vitë, me kjo ndër mu ka realizu, se prej që kam hynë në brinë, kam pasë ndër që të gara që të përfatëse Kosovën në Dubaj, dhe këtë vitë kjo ndër mu realizua me mundësin që ma ofroj
brej në brej në Kosovë dhe gjithashtët mami ma jepi këtë mundësi. Okej, okay. Qëfar detyra patët aty? Mere mikrofonin, mundës më folë. Ne patëm detyra me plus, minus, edhe pjestim. Plus, minus edhe pjestim. A shumë detyra për pak për 3 minuta? Edhe shumë zim? 45 detyra është. A tu, s'tu ka ndokës fështira? Jo, normal. A të pëlqej vendi kështu Dubai ma shumë para testit a mas testit? Se njëra e konë vështu menu për gore e të një kërë kryu është liru. Ma se ju është liru. Edhe s'menaj shumë o për test. A në shumë birë. A u gëzove shumë? Po. A në. Hajde, tash. Hajde, kalzona dhe te që shki kalu atje. Mikrofonin s'ki nevoj se ti ki një këtu. Në Dubai kam kaluar shumë mirë dhe ishte shumë mirë Dubai. Uh-huh. Ishte shumë ndryshe për Kosovës. Ka të përqej mas shumë ti për vend atje? Në safari. Apo, a keni qenë safari, a që keni po në safari? Ka po zdiv, ushqim, pia. Apo, a? Po. Okej, okay. Mirë shumë shkretina, po ashtu... Po. Rër, ma shumë, a ke shumë dzet? Po. Shumë, a? A keni pas nëjë kumulon, a? Ti vështë për të rezit, me nënë. Edhe, qëfar dhe tyra e ki pas ti? Unë e kom pas plus, minus, herë, shumëzim, edhe pjestim. Okej, okay, me qëtoj pas këtë pas? Do më thonë, a në konë numrat mlaj, a dvojgjë, a qështë? Jo, mlaj në gomë. A po, a? Ndër shkullës, heqë, konë njëjtë. Okej, okay. Dhe më thonë edhe dosh mi bove sop po kalkulator, apo? Po. Normal, vish me laps. Vish me laps, a përmendsh? Vish me laps. Edhe ti kinë zonë vendin e para. I që ndodhë për shamu, kur, që përvesim edhe mësafirën këtu, e ka mikrofonin, nisën, kur t'ja nisën ashtu koha me jetë shpejt edhe dëtyrat, A janë nisë mund dridha, po është nërvaza, a vesh vazhdo në hitës menan, vesh i bënë të tyrat. Ka pak dridha. Dridhësh, a? Ka pak. Në që ka menan që atë moment, a tutësh që s'kimi bo mirë? Po. Po, a? E pse tutësh, a thot dikush të një të shpia, pse se ki bo mirë të tyrën? Jo, a mund kom qef në zonë venin e parë. Ki qef në zonë venin e parë, okej. Okay. Edhe ta shikin zonë venin e parë, apo? A ju ki botën e atë në fëmijëve tjerë, e kom zonë vendin e parë, e kom zonë vendin e parë. Jo. Ju s'jeni vendin e parë, a jo, a? Okej, ma mirë është qashtë të mukur. A ju konë dë gjithë fëmijët këta që po i shojmë këto, se përdim që 28 po besoj kanë qenë të kategorive të ndryshme. Po. Cila ka qenë kategoria, sa është ndështë a fëmija me mushën më të madhe që ka marë pjesë në këtë garë, në këtë përfacim? Parafërsisht programi Brej në Brejnet është program që operon prej moshës 4 vjeqare deri në 13-14. Nga Kosova parafërsisht 10-11 ka qena jo mosha maksimale që ka marrë pjesë këtë vit. Detyrat pra janë logarit me një njërë më unike, pra nuk logarit në atë njërën klasike se që shë kemi mësu në shkollë, me antë metodës pra me mjetit të abakusit që sot une ka marrë këto, me u atë regu. Kjo është mjeti abakusit me cilin ne i mësojmë fëmijët. Si numratore? Fix, mirë po është një numratore, le temi është ma unike, nuk funksionon si ato numratoret e që jemi mësuna në shkolla zakonisht, klasiket. Realisht këta janë të niveleve më të larta, këta abakus këta e imaginojnë në trurin e tyre. Edhe në përmjet imaginimit të ruzave të abakusit, arin me i kalkulu dhe tyrat. Arin me i kalkulu dhe tyrat më shpejt se sa kalkulatori që ne e kemi në telefon. Përderi sa ne i shkruajmë do shta numrat në kalkulator, këta veç e kanë zgjidhjen, veç e përfundojnë. As nuk e kanë para vetës? Jo, në nivellet e larta e imaginojnë abakusin. Në nivellet e më të ullëta, fillojnë me imësu metoda që i përdori me abakus. Mirë po nivellet më të larta, si që i përkasin fëmijet sot, këta fëmijet që jemi sot me ta. Pajtë përshamu, bërë një për shfar nivelli, mundur me bëhe sop këta që ta është përshamu, pa e pa numrin. Do një me mbledje për shambull, ose e zbritje. Pa, duhet, sa shifror? Sa shifror ja bëni me shumë zem? Dë shifror. Me një shifror. Shumë zem me një shifror. Për shambull, dy shifror me një shifror.
Çka treshifrur? Treshifrur. Apo do të thon mundesh me bë 575 herë në undë? A? 575 herë në undë, mundesh me bë? Hajde 575 herë në undë. 575 herë në undë. Pas një shto pas. Që? Oh. 5175. 5175. Është regulli brej në brejnit, ku nuk i mësoj me thonë 5000... Po, i thoni me numba. Tutje po i themi 5175. Dhe me thonë se është njërë pak ma shpejt e thënjës edhe logaritjes. Okay. Kështu që e kemi në këtë një. Të dhënë këtu s'pe bëjshit për shamë nëse bënë 5175 herë në unë, s'pe thëshit njerë me bo sa është bo të herë 10 e mi a hekni 575. Jo. Bëhet në sistem tjetër, këtë sistem tjetër. Këtë sistem tjetër është, mënyrë shumë unike, mirë po që ky program, kjo mënyrë unike veçante të kalkuluarit, ka arritë që me zhvillu trurin e fëmijëve. Tash më po më interesan, e që bën me abakus qatë kalkulim për shamull? Masi, si mësu se kalzana. Jo, ma mirë kisha desht me të regu fëmijët. Ajde, që të pasin është që, të regoj e ti që e bu në pasin është dhe pasin e rëmë. Me abakos jes di. Nuk ka faj se në nivele matnol ta e imaginojnë abakusin. A imaginojnë, okej. Po më interesant që është funksionan që ka numratore. Filojmë, këto është pika e mesit, pra këto, ku këta numra janë 1, 2, 3, 4, kurse kjo ruza lartë e përfaqëson numrin 5. Pra, kur këtë e vendosin poshtë, nuk e vendosin numrin 1, një ruzë, por e vendosin numrin 5. Regullë kemi që me gishtin e madhë, pra këtë i shtojmë ruzat, me gishtin të reguës i largojmë ruzat. Pra, këta në mënyrë konstante e mbajnë mend, me cilën gisht duhet me punu, që shme punu. Pra, në nivellet të ullëta, se në nivellet të larta, i imaginojnë veç abakusin. Edhe, do me thonë, më pas i arritin me i logaritë, këtu djeqet, qindë, shetë, mi, shetë e tjerë, dhe me tonë edhe janë metoda që duhet më shumë kohë për me shpigu se ta një emision. Mirë po... Më në vishë e një ditë në emision, vishë me në shpigu. Sa ku, për shambull, kanë kalu këta fëmi, deri sa kanë arritë në këtë nivel, që sa ku jënë pjesë Brain o Brainit? Brain o Brainit është një program i cili ka 10 nivele, një nivel 10 nivele. Brain o Brain për ndryshën shqipi pjenë true o true. E vërtet. Si me përkëthy për ata që nuk dinë anglesht, Brain o Brain është true o true. Është një program pra që ka 10 nivele, përkatsisht 12 nivele për fëmijët e moshave më të ullëta, pra ku nga mosha 4 deri 6 vjeqare kanë 12 nivele që fillojnë me Little Bob, pra quatë programi, ku nivelli i parë është i shkrirë apo i ndarë në 2 nivele për ta, për me qenë ma e letë dhe ma e mundshme për ta, kurse nga mosha 7 e tutje, operojnë me programin Bob, pra i cili është ka 10 nivele pastaj, edhe këta e kanë përfundu nivellin e 6, ja nivellin e 7, pra ku veç se abakus i imaginohet, më pas, dhe më thonë gradualisht, mbledhja, zbritja, më pas edhe shumëzimi, pjestimi, edhe kalojnë shumë shpejt me imaginimin e abakusit, ku imaginimi vërtet e do një pun, duhet me qenë kogja i koncentruar për me arrit sa ruza i kështu, sa nuk i kështu, e tjerë, kështu që... Qëka i kështë thonë një prindi, për shambull, që është përdore, që thash matematika? A me përdore, do përdore, matematika për fëmi është e mirë vetë si fiskulturët runit, do përdore që më zhvillu sinapsat e lidhjet e shpejta dhe më mbajtë shëndetit runit, tash në kohën e kompjuterizimit edhe të inteligencës artificiale, këtë këtëne, a ka të një aplikim matematika e lartë prej njëriut gjithësëse, a ka aplikim fusha tjera, apo vesht matematik, a ka vend tash prej AI-it, a me përdorë vesht se fizikulturë të runit? Për alisht kjo është që abakusi, pra kjo programi Brain o Brainit e zhvillon shumë logikën e fëmijë, e zhvillon trurin, e zhvillon shumë logikën, e përkërisht logikën a duhet mas shumë ti për përdorimin e kompjuterit, për teknologjin, dhe me thonë me antë logikës të arin me kry shumë operacione kompjuterike, për shambull, me antë zhvillimit të trurit, të logikës, të koncentrimit, kjo kanë, pa tjetër që janë ato aftësit kyqe dhe bazë që duhet i ketë një fëmi për të zhvilluar në qëfar do fushë dhe linesër. Pra e kuptojmë që jo se cili fëmi ka me qenë matematicent, jo se cili fëmi ka me umirë me eksaktësisht të njëjtë në fushë, mirë po që programi Brain o Brainit i mirë
të gjithë fëmijët, se të gjithë fëmijët ka nevojë për me e zhvillu aftësinë të qenurit i pavarur, aftësinë e zhvillimit të trurit, e logjikës, pavarësisht deri nesër në çfarë fushë vendos që ai fëmijë me u përcaktu. Pra, hiç nuk ka të bëjmë atë se çka ka me studiu, se çfarë fushë ka me u orientu të ardhmen. Kë program i mirë për të gjithë fëmijët, edhe ja u zhvillon pra trurin logjikën, pikërisht ato aftësi bazë dhe shumë të nevojshme për secilin fëmijë. Po dhe në fusha tjera, unë për shkak kur kam dalë në dramaturgji, po të në koni marë me matematikë deri në shkollë të mesme edhe njonin për fakulteteve, kur kam dalë të në dramaturgji edhe shkrimin e skenareve, dishysh truni ta perceptan si matematikë. Do të thonë ky personazh lidhet me këtë, se ky personazh e bën këtë, do të thonë është tamam si detyra matematikore. Andaj ndoshta edhe ka lidhje shumë edhe me të mbajturin, aftësinë të mbajturit të mend. Unë siç thash këta imagjinojnë ambakuse, duhet një aftësi kogja avancuare të mbajturit të mend, për me arritë me imagjinu gjitha rrusat. Më thonë, ju e pat shambullin e rronit, ku arritë me e bo një detyr, njaft shpejt, i duhet shumë logjik edhe me mbajt me rrusat e abakusit, se ku po i vendos në kokën e ti, në mendjen e ti, e që pa tjetër zhvillohet edhe që ka aftësia të mbajturit të mend, që të duhet në çdo fush pavarësisht ku orientohesh. A munden, po të regon që brain është i hapur për të gjithë fëmijët. A është një kohë e veçantë kur munden me u bë pjesë ose munden me apliku ose munden me i pru prind fëmijët gjatë vitit apo është i hapur gjatë gjithë vitit? Operoj me një vet akademik nga shtatori deri në qershor, fund të qershorit, pra është ky viti akademik që ne punojmë. Pra, i ka institucioni pa tjetër ato afatet, apo kohën kur ne fillojmë me grupet e reja, ku prindërit po njoftojmë para prakisht cilët i kanë regjistru fëmijët, i njoftojmë për roharin kohën e tjerë kur kemi me fillu, dhe më pastaj me shumë vullnet e dashni, fillojmë edhe me grupe, edhe me punën që e bojmë. Kemi vazhdimisht, kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë, shumë shëndet, shumë një institucion prej në vrinë Kosova edhe me prindërit, pra ku edhe për këto gara kemi, si qdo vetë edhe këto gara kemi punu shumë. Kam fillu me mësu edhe në shtëpi për regullat, do më thonë, qka në lejot, qka nuk në lejot në gara, për shka këse garat janë strikte dhe janë për gjithë fëmijët në garat në Dubaj. Dhe kështu pra ne i mësojmë, pra kryesisht dje ditët e fundit kemi fillu me ushtru në mënyrë më intenzive me fëmijët, edhe pas tjetër edhe prindrit në shtëpi, së bashku me fëmijët kam pas një vullnet shumë të madhë për me e pa, me qenë matë sukseshëm në këto gara. Po i përmendim prindrit, kjo udhimi në Dubai gara që ka qenë me vetë financim, pasi që 28 në zënës është? Realisht ka qenë me vetë financim, pra kanë të drejtë gjithë fëmijët me marë pjesë në gara, mirë po që është me vetë financim, se cili prind financon vetën, financon fëmijën, pra edhe fatkeqësisht nuk po kemi mbështetje institucionale për të paktën për fëmijët të cilët marrin pjesë, sepse po i përfaqësojmë Kosovën në mënyrën më të dinjitetshme. Kështu që, jo, fatkeqësisht nuk kemi mbështetje institucionale, mirë po që shpresojmë që Kështë është Ministri Arsimi, dhe më thonë, ose të teknologi... Ka institucionit kompetente që ishtë në mirë, shpesojmë që në të ardhëmën ka me pas mbështetje financiare, po edhe morale për gjithë fëmijët, jo vetëm për një ose dy, sepse ka raste individuale ku fëmijët mbështetën mirë, po që ndoshta për të gjithë fëmijët që marim pjesë, sepse vërtet përna përfaqësojnë në mënyrën më të mirë të mund. Normalisht. A mërzetet? Jo. A u këzu të një kërë këthyt në Prishtina, jo? Në Kosovë, për më nejnë, për gjithësi. Po. Maj mirë se Dubaja, Kosova? Jo. A të përqenë ma shumë Dubaja, Kosova? Dhe me thonë si vend, Dubaj, ama kështët me adhe nuk ka, dhe me thonë Kosovë. A dhe të këshyrim kejt pyjtën e njajt? Shëbata emrin? Nil. Ha? Nil. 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 Mu kështu më ka përqy e Dubaj. Dubaj më ka përqy e shumë. Ka përqy shumë, e ty? Qka të përqy atje, qka patë mirë? Dubaj. Qka patë atje mirë? Në safari. Qa e safari vështë ka përqy? A e qyteti kështu, a ke interesant, a patë ndërtesat në olëta? Po, Burj Khalifa, hotelë ma ishte e në botë. A, po, a ma e në olëta në botë.
Edhe të Dubai. Të dyjat. Edhe ja, kështu. Ja, vetë Dubai, mash. Vetë Dubai, mash. Mu do të thotë atë. Ke të Dubai e ty, Lisa? Mu më ka pëlqyer Dubai, a mu Kosova, kështu më pëlqen mash. A po, Kosova të pëlqen mash. A kishi jetu në Dubai? Po, më le. Jo. Mirë shumë, falënderit shumë që ketë me neve dhe që i ndotë këto suksese dhe që na botë mundi krenar. Është presoj që edhe qeveria mushët mendë dhe i përkro këto ultime, dhe më thonë s'ka nevoj me shku me fondet veta, që mos me metë asë një fmi mrapa, që e meriton me qenë në për këto gara. Është njëjtë si mu kualifiku për shumë laj kampionat Kosova, komtarja Kosovës, kampionat futbolit, e mu dashtë lojtarë mi pagu biletat të qëndrimin hotel atje në Gjermani, për shembull, ose kampionat Shqipnia, që është kampionat evropian, më dosh mi pagu vetë, dhe më thonë krejt lojtarët, dhe sa ta kanë më shumë, po mi pagu vetë hotelet është e pa kuptim, dhe më thonë që se si shteti duhet mja mbulu. Faleminderit shumë që na ftuat dhe na dhatë këtë mundësi me i shpreh këto sukseset tona. Për fund është ta kisha dëshëm që me i falenderu edhe fëmijët, edhe prindërit për bashkëpunimin e tyre, po specifikisht edhe zonjën Shpresa Malazogu, e cila është themeluesja e Brain to Brain Kosovës. Pra arriti me e pru këtë program kaq të suksesshëm për fëmijët dhe kaq benefit për fëmijët në Kosovë. Mandej patjetër edhe stafin e mrekullueshëm të Brain to Brain Kosovës që vazhdimisht punon me shumë dashni dhe arrin që me i pru fëmijët këto me këto rezultate ka që të mira. Faleminderit shumë. Shumë mirë.